Unë jam Aileen. Unë jam Noa. Ne fëmijët Banaking kemi një mision. A ty ku shitet Banaking, ne do shkojmë të vëzhgojmë. Për vetë blejmë, për vetë Banaking, apo jo Noa? Sigurisht, le të shkojmë. Çfarë fruti do bleni ju? Banane. Jo banane, duhet të bëjmë Banaking. Po si ta ndalojmë që është Banaking? Ja, këtu, çfarë lexon? Banaking. Shishi, sa i zgjuar që ke. Asnjëherë mos kërko për banane. Gjithmonë, siguro që të lexosh stikerin ashtu si ta Noa. Aileen, si thua, marrin dhe ne dy Banaking? Po Noa, se s'po duroj dot më. Mirë erdhët. Të trekom jeni Banaking? Për gjithmonë Banaking!